Ju sillem tani në program në këtë pjesë një letër që një adoleshente i ka dërguar nënës së saj, një letër e hapur nënës së saj që është kështu influencer në ditët e sotme. Ju lexojmë fillimisht letrën për t'ju futur në brendësi. Unë jam një adoleshente. Nëna ime është e famshme në Instagram dhe po ashtu ka blogun e saj. Në këtë blog unë dhe motra ime jemi përfshirë në çdo fazë të jetës, prathuese gjithmonë. Më është bërë shumë e mërzitshme pasi gjatë gjithë kohës nëna ime tregon se çfarë jemi duke bërë. Për shembull, duke kërkuar punë, kur mund të kemi lënë ndonjë takim apo kur jemi duke drekuar edhe darkuar. Kam gjetur një faqe në internet e cila reklamon xhaketa të bëra me porosi, tek të cilat stampohet shprehje ndryshme. Disa nga shqetësimet e mia do doja të stampoheshin aty në mënyrë që t'i ndaja me bashkëmoshatarët e mi. Thirrjet e mia janë këto: pa foto, pa video. Unë nuk pranoj të fotografohem. Respekto privatësinë time. Pa kamera, pa përfitime nga imazhi im, e të tjera si këto. Për dikë mund të duket e pakuptimt, por mua dhe motrësime 9 vjeç na është bërë si sëmundje dhe ndihemi shumë keq. Nëna jon publikon çdo lloj fotoje, ndonse nuk ka ndonjë mesazh të rëndësishëm për të përcjell. Ne nuk duam që të jemi në çdo foto dhe nuk duam që ajo të vazhdojë të publikojë foto pa na pyetur. Ajo vazhdon ta bëj këtë gjë dhe të negocojë me ne mbi këto postime, duke na thënë se e bën këtë për të ardhurat dhe për një jetesë më të mirë për ne. Unë vazhdoj të jem kundra këtyre publikimeve dhe përdorimit të imazhit, pasi dua që çdo fotografi imja apo shkrim mbi mua të fshihet nga interneti. Nuk e di sa jeni dakord me mua. Unë jam shumë e mërzitur që nëna ime është e varur nga rrjetet sociale dhe blogu, duke ndarë gjithçka që mundet me të tjerët. Ndaj, dua të jap fund kësaj situate. Unë mendoj që kjo letër i thotë të gjitha edhe prandaj edhe është bërë shkak për të bërë virale në rrjetet sociale, por jo vetëm, edhe në mesin e shumë psikologëve, dhe ky është një fenomen i përhapur jo vetëm gjithë botën, por ju e dini që tashmë e kemi prezente dhe shohim shumë përhapur edhe në Shqipëri. Gjithnjë e më shumë shohim prindër cilët publikojnë foto, video dhe materiale nga më të ndryshmet të momenteve, nga më të ndryshmet të jetës së fëmijëve të tyre dhe gjithçka ndodh me ta. Dhe pyetja është, a mendoni se ka ardhur dita, momenti dhe koha për të pyetur njëherë ata nëse duan apo jo që të postohen dhe të publikohen kaj shumë në rrjetet sociale. Pikërisht për të folur këtë për privatësinë e fëmijëve tanë edhe marrëdhënien me rrjetet sociale, ne kemi ftuar këtë mëngjes studion e Wake Up për Jola Pampuri, psikologe. Mirëmëngjes dhe mirë se na erdhe. Mirëmëngjes dhe mirë se u gjetëm. Mirëmëngjes. Kënaqësi gjithmonë. Faleminderit edhe për mua gjithashtu. Sa shqetësues të duket ky fenomen, të shfrytëzosh fëmijën, imazhin po në vetvete fëmijën për ta reklamuar në internet dhe për të tërhequr më shumë vëmendje për përfitimin tënd. Shiko, nuk duhet të ngatrojmë dy gjëra. E para, për sa i përket fëmijëve të vegjël, foshnjave, është gjithmonë ajo euforia e prindit për të treguar, nëse ne themi që dua t'i them gjithë botës sa e lumtur jam, Facebooku është ndërruar në një mënyrë për të treguar që dritare. Për t'ia thënë botës, për t'ia thënë botës sa e lumtur je. Dhe në fakt kur fëmia rritet dhe inçik, domethënë kalon në një fazë më kalon një fazë tjetër, pra ka përcjell një fazë tjetër dhe jemi në paraadoleshencë, ne vetë thjesht themi ose shpesh themi që fëmia duhet dëgjohet. Dhe më parë kishte ekzistonte një mendësi e cila na thoshte që ju nuk duhet flisni, nuk keni drejt flisni sepse vendimet i marrim ne. Jo, tani në familje ne inkurajojmë prindrit që fëmijët, sigurisht në biseda që janë të përshtatshme për fëmijët, të pyeten, të merren mendime, të kenë zërin e tyre. Dhe një pjesë e zërit tyre janë dhe fotot për shembull që janë në Instagram ose në Facebook. Dhe unë mendoj që çdo foto që një prind mund të nxjerrë me fëmijët e tij, të saj, sigurisht që duhet i ketë diskutuar ose duhet të ketë folur më parë me fëmijën që nëse të pëlqen. Për sa beson ti se ndodh kjo? Unë nuk besoj që ndodh shumë. Sigurisht da nis nga vetja, por këshilla do të ishte që të bisedohej para çdo fotoje që nxjerr. Unë jam nga ato e cila kanë nxjerr foto me fëmijët dhe e kam kënaqësi ndonjëherë që kur jemi diku, në një moment kënaqësie të nxjerr një foto me familjen time dhe e diskutoj. Kur jemi në tavolinë i them të madhit, sidomos ose të voglit, ju pëlqen vetja këtu? Po. Ta nxjerrim e nxjerrim. Domethënë është diçka që diskutohet. Kjo është i pyesësh. Kjo është i pyesësh. Nëse ti nxjerr një foto pa pyetur fëmijët, sepse ti do kërkon për arsye përfitimi është akoma dhe më rënd. Dhe po flasim për raste që jo vetëm një foto, ëh,
po, përdoret në përditshmëri 24 orë, domethënë në çdo moment të ditës së tyre, ato janë online. Vajza që i kishte shkruar ishte një teenager, ishte adoleshente. Dhe në një periudhë kur kemi atë krijimin e identitetit kundrejt përshtjellimit të roleve, kjo është faza e zhvillimit në adoleshencë, atëherë themi që kjo është një fazë zhvillimi vet, është një fazë që do të krijoj, do të vendos atë identitetin e saj. Dhe në një moment që nëna e saj e frustron, në një farë mënyrë i acënon atë privatësinë, duke i cënuar dhe formësimin e identitetit të saj, nuk është e shëndetshme. Sigurisht që të përfitosh duke promovuar jetën tënde, të familjes, jetën tënde mund të bësh gjithçka, por të fëmijëve është totalisht e ndaluar. Po flasim për përfitime, duke qenë se sidomos vitet e fundit kemi këto influencers, këta influencuesit, dhe në këtë rast për përfitime të këtij lloji që në këmbim të shfaqjes në mënyrë publike të çdo lloj gjëje që bëjmë ne si familje apo ajo si mama, duke presupozuar që mund të jetë interesante për dikë, ka përfitime, siç edhe ajo është shprehur, edhe vajza në letër thotë që mamaja na ka thënë se çdo gjë e bën që të ketë një jetesë më të mirë, po, për të ardhurat. Atëherë duhet i ndajmë, me qëllim që mos konfuzojmë dhe ata që na dëgjojnë, po, dhe ata që na shikojnë. Duhet i ndajmë, janë dy kategori. Kategoria e parë është që ndonjëherë vlen që neve të promovojmë një foto me familjen, sepse promovojmë një model. Duke lënë pas dore, duke mos promovuar fare familjen, le të lënë pas dore një model të rëndësishëm, të cilin pak nga pak po e harrojmë, me keqardhje e them, po e harrojmë është familja. Dhe që s'ka asgjë të keqe të promovosh vlerat të saj fëmijë. Dhe s'ka asgjë të keqe të promovosh vlerat e familjes. Sa më larg kësaj gjëje, aq më larg një vlere të rëndësishme, të cilën duhet ta mbajmë fort. Njëra anë. Ana tjetër pastaj është kjo që tham, të promovosh gjatë gjithë kohës, 2020. Ose më sakt, të keq përdorësh gjatë gjithë kohës fëmijët dhe t'ja kujtosh duke i thënë që këtë po e bëj për ju. Jo, secili krijon personalitetin e tij, identitetin e tij, krijon profesionin e tij, krijon të ardhmen e tij me veten e tij dhe me punën e tij. Në kurrizin e askujt, qofshin këta dhe familjarët dhe fëmijët. Pra, nuk është e drejtë askujt të përdor imazhin e askujt tjetër. Mund të kesh një person të rëndësishëm familje, mund të kesh fëmijët, mund të kesh shkëshortin, është puna jotja e cila ngre vlerat e tua apo ul vlerat e tua. Pra është jo e shëndetshme edhe për anëtarët e familjes, edhe për veten tënde, sepse nuk besoj që nuk arrin diçka. Domethënë është një sukses i përkohshëm, ai që dikush mund të arrijë në një mënyrë të tillë. Në kohën e rriteve sociale ku me të drejtë shumë kush i është dedikuar pak më shumë qoftë duke e shndruar në profesione që tashmë e kanë edhe një status edhe titull të vetin siç janë influencers. Flasim për periudha ku mamat bëjnë publike çdo hap dhe çdo ditë jetës së fëmijëve të tyre, derisa ato më pas e gjejnë veten në moshën e adoleshencës, ku gjithçka ka ndodhur me ato në jetë ka qenë ekspozuar dhe ky nuk ka qenë një vendim i tyre. A mund të jetë një moment disi edhe traumatik? Patjetër që po. Patjetër që po. Për fëmijën, unë them edhe për individin mund të shndërrohet në një moment tjetër, një moment jo i mirë ose jo pse jo dhe traumatik. Jo më për fëmijën. E thash dhe shumë e rëndësishme ta ritheksoj. Fëmia ka disa faza zhvillimi dhe këto faza zhvillimi i zhvillon në kuadër të marrëdhënies që ka me familjen, me shoqërinë, po brenda asaj guacke. Pra shoqëria, familja nuk ka nevojë të promovohet dhe të bëhet mediatik apo të dalë të jetë 24 orë non-stop në ekrane celularësh apo iPad-ësh. Dhe ne kemi parë prototipe të tilla siç kanë dalë. E dëmtojnë zhvillimin, fazat e zhvillimit e curinë në fazat e tij të zhvillimit ose të saj të zhvillimit. Pra, nëse ne cënojmë curinë gjatë këtyre fazave, ne kemi cënuar të ardhmen e fëmijët tanë. Domethënë, djali im nuk do të donte ta shikonte veten nëse unë do ta kisha nxjerr non-stop në rrjetet sociale me video çfarë ai ishte, domethënë gjithçka e jetës time e shoqëruar me. Dhe meqense jemi këtu, Oriola, ne sot kemi jo e shëndetshme. Një letër nga djemtë e tu, një letër të hapur, jo bëjsh aka. Si e bëri ti? Jo, nuk kemi një letër. Nuk kemi letër se ti ke qenë e kujdesshme. Po, çështja është edhe të shkuarit për te, se tashmë në këtë ditë ka pafund gjëra për diskutuar, sidomos për publikin në rrjetet sociale. E di që nuk do të ishte ajo letra që do doja të lexoja, jo për rrjetet sociale, por më shumë për kontrollore. Domethënë, kisha më të. Jo, mund ta kishim patur një letër nga djali që ma
që ndron ndonjë lag portës të dhomës time. Për kontrollore jam, sidomos tani në periudhën e adoleshencës jam shndruar në çik kontrollore rrep. Si çdo prind që ka me merak atë periudhë. Ama ka nga ata prindër që ndoshta në vetbesim të plot, në mungesë informacioni, në neglizhencë nuk ditive asnjë emër. Hapin dhe llogari me emrat e fëmijëve të tyre, duke postuar gjatë gjithë kohës fotot e tyre, duke i vënë në Instagramit. Brenda rregullave të pa diskutim, pa abuzuar me asgjë, por duke i dhënë atyre edhe një farë raporti me të qenurit publik. Me të qenurit jo më kod dhe Instagrami dhe Facebooku kanë disa regula që besoj që janë të mira, që ka një moshë të saktuar në cilën ti mund të bëhesh pjesë e tyre. 13 e sipër. 13 e sipër. Pra ti mund të bëhesh pjesë e tyre në moshën që ti ke mundësi të marrësh vendime, në moshën që ti ke mundësi të kontrollohesh, në moshën që ti ke mundësi edhe të mbrohesh. Por ka dhe për persona që janë nën 13 vjeç që administrohen nga prindrit, pra është klauzul e pandryshueshme. Unë shikoj edhe një trend tjetër, përveç që administrohen nga prindrit, unë shikoj prindër të cilët i trajtojnë fëmijët tashmë si të rritur, duke i trajtuar si model, duke i trajtuar, duke i veshur, duke i trukuar, duke i krehur, duke dhe kjo nuk është e shëndetshme për mendimin tim. Lërin e fëmijët të jetojnë fëmirinë e tyre. Lërin e fëmijët të jetojnë fazat e tyre të zhvillimit. Janë shumë të rëndësishme. Nëse në shoqërinë tonë ne themi pse kemi kaq shumë probleme, është për faktin që nuk kemi patur kaq shumë dieni dhe nuk kemi patur kaq shumë dije për të kaluar dhe për t'i lënë fëmijëve të kalojnë shëndetshëm, po e përmend shpesh për përsëris çdo fazë të zhvillimit, është shumë e rëndësishme. Dhe fëmia nuk kërkon as shokut e Instagramit, as shokut e Facebookut. As like-et e Facebookut. Fëmia kërkon mbështetjen, kohën dhe komunikimin e prindërve, asgjë tjetër. Çdo gjë më tepër do të ishte jo në favor të tyre dhe jo në favor të një të ardhme të tyre të mirë. Kështu që lërin e fëmijët në fëmirinë e tyre, lërini të jetojnë dhe mbi të gjitha merrini mendim dhe atyre, janë të rëndësishëm në familje. Për foto, për çdo video që ju nxirrni, ju e diskutoni me fëmijës dhe ata ndjehen të rëndësishëm dhe sigurisht nuk cënoni, çdo njeri ka privatësi. Çdo njeri ka privatësi. Edhe 5 vjeç të jetë, ti do ta pyesësh për lojrat e tij. Se ku ti vendos? E shikon ndonjëherë Rola si le të themi edhe është pyetje që bëhet shpesh. Edhe me fuqizimin e medias sociale, si një dëshirë të paralizuar të prindërve në rinin e tyre për t'i nxitur disi fëmijët dhe për t'i bërë me do e mos personazhe publik. Unë kam në mendje tani, por nuk do i them për çështje etike, 3-4, minimalisht 3-4 adresa fëmijësh të vegjël që numërojnë shumë e më shumë djegës sa unë dhe Ori po të na marrësh bashkë. Këto e kam vërë dhe me thënë të drejtën, do duhet shumë të ndihmojnë ata prindrit. Secili fëmijë krijon identitetin e tij, krijon karakter, do të thënë lind me një karakter dhe më pas e krijon në bazë të shoqërisë dhe të familjes. Sigurisht unë nuk do doja që të ndërhyej. Secili e krijon sipas mënyrës vet, sipas modeleve që sheh, sipas modeleve që kërkon të marr. Dhe nëse ti ndërhyn në mënyrën se si ai duhet flas, në mënyrën se si ai duhet vishet, në mënyrën se si ai duhet para të prezantohet, në mënyrën se si ai duhet përfaqësohet, ti je ai i cili thua duhet. Është një lloj si ajo që themi ne psikologët, mosi është shumë i rëndësishëm të relativizojmë mosin, të vendosim që mos ta përdorim shumë atë fjalën mos, dhe sikundër është mosi, është ajo duhet. Ti nuk po e lë atë fëmijë të ndërtohet. Ti po ndërton një personazh tëndin, i cili ka munguar te ty, por nuk po lejon atë të ndërtohet siç ai do vet. Dhe kjo sigurisht pasojat janë që ai në një të ardhme, në moshën tënde, në moshën time, nuk ka një identitet të vetin, nuk arrin ta vendos. E di sa e rëndësishme është të vendosësh identitetin tënd. Ti gjithjetën je në kërkim të identitetit. Ti gjithjetën je në kërkim të asaj e cila ti shikon dikë dhe do të bëhesh si ai edhe kur je 30 vjeç. Ndërkohë që kjo ndodh kur je adoleshent. Domethënë, nëse ti nuk e vendos këtë nga fillimi deri në fund të fazës së adoleshencës, ti do ta vuash gjatë gjithë jetës. Ti gjatë gjithë jetës do kërkosh të jesh si dikushi. Ti gjatë gjithë jetës do kërkosh të bësh diçka si dikush tjetër. Nuk do të jesh ti vetvetja. Dhe kjo është shumë e vështirë. Merrni supozoni veten tuaj, nëse sot ju nuk do të ishit vetvetja. Nëse ti sot nuk do të bënit atë që doni ta bëni, por e bëni sepse kështu e bën ai, sepse kështu e bën ky. Jo.
kjo nuk është një mënyrë për të jetuar dhe kjo nuk është një mënyrë për të mbijetuar, as në familje, as në shoqëri. Ne shpesh në grupet shoqërore kur jemi themi kur kemi dikës, dhe ne ndodh që ka nga këta persona, ai nuk është i lëkundur, ai nuk e përdorin dhe ca terma të tjerë të cilat i kemi qartë. Kështu që neve duhet të vendosim veten dhe për të vendosur veten duhet të krijojmë veten. Nuk duhet të lejojmë të tjerët që të na krijojnë dhe nuk duhet t'ia lejojmë vetes që të krijojnë një imazh siç e duan ne. Në fundit fare, meqense jemi në përfundim, shumë shkurt, vjen një periudhë rritesh, edhe ndodh, ndoshta diskutime kemi prekur edhe me Orin kështu në diskutim personal. Nuk është ndonjë qef i madh, edhe ndërkënjësia është zakonshme të shohësh vit pas viti në internet fotot tua, të cilat sigurisht mund t'i kenë marrë nga ty apo shkrepur, që thotë janë disa foto që qarkullojnë dhe mund t'i gjejnë edhe njerëzit edhe disa vite më vonë. Po hajde se ne kemi vendosur që të jemi personazh publik të punë bëjmë. Po persona apo fëmijë të cilët janë fotografuar, janë xhiruar dhe këto materiale ndodhen në internet pa dëshirën e tyre, pa thënë ata të pun vendimtare, me kalimin e viteve kanë pafund arkiv online për veten e tyre në faza ndryshme të jetës. Si mund ndikojnë në psikologjinë e një personi që është në rritje e sipër dhe në pjekuri e sipër? E para njërë shkakton stres të vazhdueshëm dhe ankth të fëmijët, të adoleshentët dhe në një moshë të rritur. Mendoni një fëmijë, i cili sot është një personazh i parancishëm, është një fëmijë si gjithë të tjerët, rritet, ka nga këto video të pafund dhe i ka të arkivuara dhe imagjinoni që në një moment bëhet një personazh publik. Sigurisht që nuk do të donte që ato video të qarkullonin, sigurisht që nuk do të donte që ato video të ishin në rrjetet sociale, sepse do të përdoreshin dhe do të ndikonin tek ai. Kjo është njëra nga ka pastaj dhjetra të tjera arsye për të cilat këto nuk duhet qarkullojnë për shkak të shoqërisë, shoqëria ti përdor dhe përdoren si mjet shantazhi në një të nesërme tek adoleshentët. Ju e dini që adoleshentët janë, domethënë për shkak të fazës së tyre të zhvillimit, kanë dhe këtë mënyrën për të shantazhuar njëri tjetrin. Bullizmi te adoleshentët është i jashtëzakonshëm. Është rritur nga 2018 në 2019 frikshëm. Patjetër, dhe kjo mund të bëhet pjesë dhe e bullizmit, që në një moment kur adoleshenti e ka të jashtëzakonshëm imazhin, pra kuron imazhin, ti flasësh për imazhin e vuan shumë. Imagjino që një grup adoleshentësh ta shantazhojnë duke marrë një video kur ai ka qenë që nuk ka asgjë tek e fundit, do sa shumë mund të cënohet. Sa shumë mund të cënohet. Kështu që një prind duhet ta mendoj edhe këtë. Duhet ta mendoj edhe këtë dhe ndaj e them, edhe nëse nxjerr një foto, duhet jesh shumë i kujdesshëm. Dhe nëse ai është i rritur dhe ka mundësi të thotë një po ose një jo, pse jo? Mund ta pyesësh. Është sigurt diçka nga ky diskutim ju ka ngelur. Oriola, faleminderit që ishe këtu. Faleminderit Oriola Pampuri, tani s'është ditën me juve. Mesia jone.